Së pari, përse mbriti Partia Demokratike në këtë gjendje kaq të mirë? E duan në mënyrë sintetike, siç di Dasheti thotë gjëra. Ja, po do them sepse e të gjithë ta kuptojnë këtë gjë. Po, një herë sepse erdh nga një eksperiencë 2013 që njerëzit kanë harruar hum 2013. Dhe hum edhe për element qeverisë, se ke qeverisë po e them, po gat pun humbet. Dhe nuk është se u reflektu, sot e kësaj dite tu kemi një vetë mburri që në kohë ton bëshin kjo bëshin shumë gjërat bukra janë bërë në fakt. Po janë bërë dhe gjëra të sprap. Bile stut mbaj mend fort mirë që ka herë thoshte ca batuta nga ato tuja ti thotë që ju dhe gosh dhe nuk i keni lënë të tjerëve. Mban mend ti edhe punën. Po. Edhe gosh do t'i dëshit ju thoshte e kuptoni ja. Do. E nëse, kjo është e para. E dyta por një smundje që është tipike, si më thonë, për dësë të gjithë grupeve që janë vërdit për vetë një, për qarkë një njëri u të vetëm. Ska pas një debat në PD. Kemi realist. Debat i kam arru me të përzanme, me të hikme, me dreqet. Ka përfundu me shërë. Hemoragji. Dhe më thonë, nuk ka një dialektik të mbrëndshme PD-ja që si thush të emancipojsh, të ndryshoj, të bëjtë, si që bëjmë partit moderne në për Europë. Do thush i pretendimi madhë për Shqipërinë, se këtë se ka asë një. Jo vetëm për dëja, që se ka asë pësoj, asë lëse i, asë lëse këja, po e s'kjoj. Që që edhe kjo është derivat i kësajt pune. Fatkesisht, midis këtyre gabimeve, një tjetër është kjo. Që i zgjodhi dhe personajin ndoshtë të gabum. Që si Basha i cili me vite të regoj që nuk ishte, nuk e mbushte këtë karrige. Mund t'jetë djali më i mirë në botë, më i eduku, më i eduku, se bënë këtë punë, maroj, unë bëllë këtë punë. Dhe kjo ishë diçka që u certifiku në shumë vite, dhe askush nuk unë gritë me thënë që brënda për dësë, se të se ne jemi outsider, në atakon do shë edhe me thënë këtë punë, se thënë po t'i qëtë dërgjë. Jo, e pjesë e opozitës. Mi e pa pjesë e opozitës, për atë e pjesë tonë e kemi thënë me thënë dërgjë. Që ky njeri është gabu që në 2017 më humë. Dhe nuk tha njëri orë, se humë, si të bëni analitë, kjo është një gjë normale. Pasaj erdhëm, hikëm fare prej parlamentit, u qujtë gjë normale, sëmë, zjedhe lokale, u qujtë normale. Në më dhënë, këtu ka një sërë procesës politike që i kanë qenë një gabim fatal që prej fillimit. Dhe janë bërë në nëndhëqen e Bashës. Unë jam e sigur që këtu nuk është se ka qenë edhe Berisha, paktën për periudhën e parë, mbrënda këtyn e faktorve. Totalisht për. Pa pra, po që me gjithat e po e qujmë zyrtarisht është kjo përgjegjës. Po, baroj kjo po, zyrtarisht e ka kjo, do të atun të kjo atë zinë. Ose i zoti me i thënë shefit vjetër që ndalon, që ndalosën duke diri këtu shkot, këtë se bëri dotës që i zoti vetë nuk u bë kur shefin që duhet jetë, për një opozitë madhe, jemi ky rezultati. Këto gjykim, këto janë përgjithshme, dhe pasaj po t'i marim veç e veç, sa ka influencu kjo punë, sa ka influencu e punë, mund vazhdojmë me orë. Por, për thënë, sinqerisht kjo është, këtu mbyllët, gjysma e komentit. Zotria pati gjithë shanset për t'u përvu një herë, dy herë, tri, katër, pesë. Kjo e fundit fare, pasaj i vu një loj kapaku, fare, që mënyrë të natyrshme të shi, edhe sigur t'i thonë ato tjere deputetet, ja ku janë zotërit, që zotë i Basha rri, a i parit vetë duhet thotë, arre vjekeq nuk mund të rri ma, mbaroj këtë punë. Edhe nuk ka më justifikim për këtë punë. Pse s'ka justifikim? Sepse deri dje justifikimi ishte që po të qiki unë, do të vi Berisha, do të ashu. Në fakt, Berisha ka ardhë, flasim rralish, Berisha ka ardhë. Dhe me thënë, atë që duhet bënd të Gjoja Basha pengon të rikëthimin e Berishës, kjo e ndimoj pare me pas zotësin e vetë, me munges në inloj koreksie politike, kështu që Berisha ka artë. Na pëlqenë, s'na pëlqenë, ne ka artë. Si ka artë, pjesërisht, ka fritë, ka fitu, kam fitu dy pjesë të PD-s. Jo më kanë humë të dy, në raport me drama kanë humë. Këto kanë fitu nda njëri tjetrit. Me thonë drejtëm, kjo trishtimi kësaj punë, se sigur Berishat vite dhe vite fitimtarë dhe mbjeramë ku po ma gjeje, po gërthasim, po i ri për typim fjallet tona edhe mbaroj kjo punë. Por realitetit nuk është kyrë. Po dashë përse ti prisit të fëtu dhe Berishat tani... Prit. Unë po ta marë si analizmë. Jo, po prit sekundë. Dhe i ka sa po fillojnë gritjen, ju dhe shikoni bashkite në vitin tjetër.
Tu do jemi do flasim. Tu do të jemi, po. Ja, tu do jemi. Unë po them, ne po bëjmë analizën e kësaj punë. Sa arritëm. Analiza të shihet fundit është kjo. Neve të u marrë kota aty ka drejta i zotëria, që thotë më bashkë së bashkë. Kush, ma tu jemi, se nuk kuptoj njerëzit për këtë fjalën. Mi pra për ty e kam fjalën. Sepse nga që kaluan 10 minuta, jo më kam qef ku më jep drejt dashi. Absolutisht, po të jep qef, do më thënë, por bashën kjo duhet mbyllë. Shpesht i këtë drejt, Qëfar jam unë, që të ndrojmë skemë politike, që të ndrojmë mentalitet politik, të krijojmë një atmosferë tjetër politike. Ky zotëria duhet hige, dhe duhet hige se me zbën, kur i thonë populli. Por duhet hige me njërë normalja, si që hige në politikë, në përëndim. Nuk duhet hige me gure, me shkallë, si që do të palja tjetër. Duhet largohet, si që largohet njerëzit në Europë, ndryshe ne nuk prodhojmë demokraci. Ne prodhojmë autokraci. Në mënyra që përdori Sali Berisha për të largohet, nuk kanë lidhje me botën e re që duham të ndërtojmë bashkarisht të gjithë bashkë. Po që ky duhet hige, duhet ta bëj ky gestin e parë që e ka pranuar, si të thush, botën e re, kohën e re, modernizmin e kësaj kohë, domethënë ide të reja liberale që humba largohen dhe largohen si zotëri, merrat vendin e deputetit atje në parlament, nuk e çon njëri në giotin. Kupto? Por që duhet largohet, ditën që largohet, ditën që nuk largohet, justifikon giotinat, justifikon lloj-lloj shkallësh e bravësh që pam, edhe që mund shohim prap, edhe nuk ka më asnjë lloj justifikimi për këtë punë. O dashi, dashi. A është alternativë për djathtën Berisha? Dhe nëse po. Si jam në Itali, ç'ka punë? Deri ku duhet? Deri ku duhet? Deri ku duhet të rriqet? Dhe qysh tek? Duhet dua një gjë, ti je një njerëz. Dash të rrin, dash të rriqen, un thash alternativa është fillon nga e majta progresiste e përfundon nga e djathta konservatore. Brënda këti hargut madhë sigurisht ka vënd edhe për Berisha edhe për tjerë. Do tjetë Berisha në kryet e kësaj gjëve dashi? As një tjetër nuk mundi palën tjetër se kjo është realiteti. Maroj, kjo fëse du më numra shumë, do hapim rrugë, do të ahullim gardin për të ka përcysi sa më shumë vetë. Maroj, kjo është logika ime. Ju e shifni Berisha në pjesë të zgjidhjes? Me umarë me individ, me kjo a i, unë gjykoj që këto e njerës që janë provu. Berisha. Edhe Berisha, bashkë. O dashi, ku janë tjerët, më dashi, janë dakord dhe unë, ku janë tjerët? Unë, o dashi, të lutem më thuaj, si dalin tjerët, më ba? Ja, si dalin tjerët. Dhe pse s'po dalin, ori, do t'kesh ambicje, më. Sigurisht, që do t'kesh ambicje. Unë, për shamull, jam për këtë punë. Ha, ma thuaj. Se këto u bot 2 vjetë që zihen shpejt e shpejt ku shkapin i kongres, njëri thotë, pa bëjmë një me datë 18, një me datë 30. Gjithë një sa më afro borit vetë. S'kam se për kanë kaj në gutje këtore. Se ne nuk është se kemi në i zgjedhje të shi. U bënë zgjedhje të shi me datë 6, për bashkin, buguri. Mjera po keqë, doli një i lider, qopë dhe lokali, gjusë lideri, a i djali që fitojnë Shkodër. Gazbardi, jo Gazbardi, Bardë si e kajtë, se arovan, fajnë, Barspejan. Po, është kryetari bashkisë Shkodërësaj. Pa tjetë. Po. O është bënë një lider që ka dalë për te i Shkodrës të shiaj, sepse a ishe i vetë mi që fitohet. A i mundi dhe të majtë atë? A mundi dhe të majtë, ne i parë në bjërë, se nuk karën si ta jërën politikë dhe rëthanë. E rëndësish me shumë, po pra, ja ke doli një pra, një gjysh lider. Po shumë jërë. Liderin e prodhon procesi votimit. Bravo. Do vinë zgjedhjet administrative herën që vjetë. Po. Po. A i që është në Durrës, a kjo që është forca që i bashkan gjitë, që të regojnë, edhe më të regojnë dhe rinovim të opozitës. Kush është kundër kësa ide? Tu jemi të gjithë në akorde me këtë. Se një më thu si do dali lideri, ja pra unë më themë, mas i vidi, se nuk ka për të arë qërqili me drejtu shqipëri. O, në kur të thasha të, o, dash, kur të thasha të, nuk dojat kundështoj e këti sa po theti. Ju kujtojmë që lajmet, të gjitha lajmet më të rëndësishme, Arjan. Po, më të qytetarës, për jo vota aty më rejnë partijë. Arjan. Po, më them bile për te i pëtës. Për te i pëtës. Për te i pëtës. Me primare të hapura. Arjan. Më e ka propozuar me kohë. Se tani që
po them, unë argumentoj që pse nuk mund të jem pjesë e zgjidhjes. Po po vetëm po kush je ti më valla, pra me shtagën e thua. Unë jam deputeti i Partisë Demokratike dhe them atë që mendoj. Vetëm po letërsim, nuk është politikë më burr. Sikurse ju, sikurse ju thatë dhe i jepni legitimitet vetes për ta thënë. Jo legitimitet, jo. Edhe unë them dhe jap legitimitet vetes pse s'duhet të jetë. Jo, unë bile përkundrazi, heq legitimitetin vetes për të thënë se kush duhet dhe kush nuk duhet të jetë. Unë them, unë nuk kam askush të them se kush duhet apo kush duhet. Ti tash nuk drejtën mua për unë them është vetëm raport forcash, nuk e shoh Bashën dhe Berishën si pjesë të zgjidhjes. Dhe jam në gjendje të argumentoj pse. More Ferdinand, po ta thuash të duhesh mbi ata, por du të jesh mbi palën. Po po, mbyllet kjo parti tani. Po si ka mundsi? Nuk ka problem. Mbyllet mos janë mbyllet kjo parti tani. O Ferdinand, po jo, ka ka ideologji politike më valla. Janë njerëz të votuar. Janë njerëz votuar. Janë votuar për ata kjo parti. More Ferdinand, ti po të kandidosh nesër, do bësh një parti ku të vatë kapësh katër deputet. Ka të drejtën se duhet të jeni Ferdinandi akoma. Arjan, ju lutem. Mund të kem të drejtën? Ju lutem. Ju lutem, kalojmë. Kalojmë në ditën e sotme. Ej, Ferdinandi nesër krijoi një lëvizje tani, pa. Dhe me personalitetin që ka, të kapi 3 ose 4 deputet në parlamentin e Arsh. Ai vjen vetë ta kërkon. Kush ka të drejtë? Më thuaj çik të thotë duhet të jetë Ferdinandi apo s'duhet të jetë qoftë ai humbet. Askush. Ha pra, sepse vendos vota mos do të prapo. Prandaj po them, Ferdinandi po thotë që vota brenda të bësh në mënyrë të padiskutueshme. Po një Berisha që dalë me këtë vot, brata, për dërë, nuk e qënë të djatë. Ju lutem, ju lutem, Arjan, Arjan, ju lutem. Urdo. Ju kujtojmë që lajmet më të rëndësishme të këti që ndodhë në, gjithë shka ndodhë në këtë rezë, mund të ndihni në TPZ.pikal. TPZ.pikal. Ha? Arjan, i ke parë e djetë. Unë besoj që kjo... Tani, tani. Maru, tani, nuk kemi dhe dollën shumë probleme, por kemi një problem pa dalë. Për para e këtyre zgjedhjeve, me e thënë, Presidenti Republikës shpalli, këto zgjedhje ka shpallur Presidenti Republikës Zoti Meda. Lir Meda. Lir Meda, thotë, i shpalli Zoti Lesi. Dhe tani, unë do t'ju pyes ju dhe fare shkur dhe më thoni si do t'jetë roli i këti tani. I kujt? Roli Zotit Meta, se dhe kjo duhet këtë një rol shumë të rëndësishëm, besoj në këtë, a që më tepër që dhe Monika Kryemani tha që kostumi i Lesis, i rish shumë ngusht. Normal. Më shnash, jo. Eshtë kostumi ngusht. Mos të shëndosh të dashi. Mos të shëndosh Meta, se a i kostumi që dhe. Mos të shëndosh Meta, po e thua në mënyrë metaforike, por ne duham më cili do tjetë kostumi mi gjerë. Nuk e ti. Unë e kam të vështirë të parashikoj se kush do jetë eksaktësisht kostumi Zotit Meta, por ajo që është konstatuar është që Zoti Meta në vjushmëri ka shpehur një debulesë të qëndrueshme në raport me Zotin Berisha. Janë bashkë këto dy. Unë thash çka kam konstatuar. Konkluzionet i nxirrni vet. Jo, po edhe. Kthe thatë ju. Unë thash që ka shpallur debulesë të qëndrueshme. Do të shej ju si e mendoni. Sigurisht. Nuk di se Meta është pak imprevedibël, kështu, në këtë kuptim, ka bërë shumë zigzage në këto 25 vjetë politikë. Po, i ka vendosur. Kështu që mund bëjë... Në politikën shqiptare, i ka marrë vendime. Po, dhe mund bëjë dhe një zigzage tjetër, kështu që... Se që të bëjë në të ardhme... Sa me entuziasme për të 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 Unë i kam dalë për Zotë në këto muajt e fundit, sepse më zhdukë Presidenti Shqipërisë, kryetari i shtetit, është agreduar nga Zoti Rama, nga grupi Partisë Socialiste, në mënyrë pa drejtë. Nuk mund pretendosh të bësh gjyqin me komision parlamentar, me gjykata kryetarit shtetit, aq më tepër kur kryetari i shtetit është në fund të mandatit vet. Ka qenë një çështje shumë, shumë thënë, e pakëndshme për politikën shqiptare, dhe unë, për te e saj që nuk është të kam një simpati për Zotin Meta, si njëri që respektojnë institucionet e shtetit, kam thënë, ma se bëni këtë budalik, se jo që është budalik, po është dhe një maskaralik, këtë largosh kryetarën e shtetit, 3-4 muaj për para se me i maru mandati, sepse kjo hap një precedent shumë të rrezikshëm, brënda këti sistemi tonë kushtetus, me gjithë defektet që ka. Kjo është gjitha, dhe me thënë, kam brojt kuretarin e shtetit shtikës është i lirë, qkoj me Berishën, qkoj me Edirama, se këtë punë nuk është të se ka bërë, më thonë drejtë. Po a i ka vendosur përgjësish nga të shpejtë u shtetit? Atje edhe shpesher janë anatemuar bashkë me Berishën e me Ramën,
janë thënë fjalë shumë të rënda, megjithatë kanë kapacitetin për të rikujt. Sidomos pas 2009 ai ka marrë vendime se nga do shkojë pushteti. Kjo dhe është një faktor i rëndësishëm. Nuk mendoj. Edi, unë mendoj që jo, sigurisht që faktor. Do të pyesim herë tjetër se ne këtu faktor, do jemi. Po ne kur thotë ne këtu do jemi, se ndoshta ndoshta mund dalë edhe kështu si them unë. Që mund të vazhdojnë këto oscilacionet e këto, po, barën nga Kalon me Ramën, thua ti, po... Jo, me Ramën, mund të kalojnë vetëm, mund të kalojnë gjë tjesh. Unë themë që opozita, opozita shqiptare... Zoti Lesi. Duhet bëj një rrugëtim opozita shqiptare, duke konsideru potencialisht aliat, jo vetëm metën, po dhe të tjerë, por opozita shqiptare duhet të marrin konsideratë që duhet bëj luft për pushtetë, qoftë edhe pa metën edhe për aleat, që me thënë përkoshëm që nga kanë shëgjëvullë. Një front me Berishën do jenë të dy, besoj. Një front me Berishën do tjetë të nuk e di, jo. Atere, Zoti Lesi. Nuk jam i Zotit bëj këto parashikime. Zoti Lesi. Edhe mund ndodhi, por mund edhe mos ndodhi. Zoti Lesi.